Do të ndalemi fillimisht në ngjarjen tragjike të regjistruar ditën e djeshme në autostradën Fier-Vlorë, ku një familje nga Patosi ka ndruar jetë si pasoj një aksidenti të rëndë, e ndërsa ditën e sotme në orën 10 është kryer dhe ceremonia mortore për lamtuarjen e fundit që i është dhënë kësaj familje mes dhimbjesh, lotësh, por edhe një traume të rëndë që kanë përjetuar familjarët e të dyja familjeve, si të Silvanës, ashtu edhe të Eduartit. Pamjet janë pikërisht në momentet që është zhvilluar kjo ceremoni me dërgimin e trupave të pajet drejt varezave publike të Patosit, e ndërsa familjarët, afërmit, fëmijët dhe të njohurit japin lamtumirën e fundit familjes me katër anëtarë, Eduartit, Silvanës, Anastasias dhe Evës, dy vajzave të mitura 14 dhe 9 vjeçare. Unë do të marrë detajet më të hollësishme në një lidhje të drejtë për drejtë dhe në një raportim që do të kemë në këtë momente me korespondentin tonë Fier, Krista Qthano. Krista, që jemi bashkë, çfarë ndodhi ditën e sotme gjatë ceremonisë të dhënjes së lamtumirës familjes Gushi? Po. Përshëndetje. Pra ashtu si që theksuat edhe juve, para një ore është përcjellë për në banesën e fundit familja Gushi, e cila ka gjetur vdekjen ditën e djeshme në mënyrë tragjike në mbas një aksidenti automobilistik. Sot, ajo, kjo familje, është përcjellë në varezat publike të bashkisë Patose në një dhimbje më të thuash të gjithë banorëve, jo vetëm të afërmit, miqë, por edhe të qytetit të Patosit, i cili e ka përcjellë për në varezën e fundit katër familje Gushi, Eduartin Gushi 33 vjeçë, Silvana Gushi 24 vjeçë, si dhe dy vajzat e mitra, respektivisht të moshës 14, Anastasia Gushi dhe Eva Gushi 9 vjeçë. Pra, katër familja Gushi janë përcjellë në mes dhimbjes dhe qajeve të dy familjeve, si të Anastasias 33 vjeçares, si edhe të Eduart Gushit 24 vjeç, të dy familjet e kanë përcjellë me dhimbje të madhe njerëzit e tyre të dashur për në varezat publike të Patosit. Cilat kanë qenë mesazhet që kanë përcjellë të afërmit, por edhe të tjerë njerëz që kanë qenë në këtë ceremoni mortore, familja kryesisht edhe Silvanës e Eduartit? Po. Ka qenë dhimbshme shumë momenti i daljes së katër arkivoleve nga banesa, nga shtëpia për të çuar në funeral. Pra ky ka qenë një moment mjaft preks, ku nuk la njëri domethënë pa lotuar, pa u pikëlluar, sepse ja ishin një familje domethënë prej 4 vjetash, ku respektivisht kanë qenë dy fëmijë të mitur, 14-19 vjeç, ku gjyshja e tyre ka dalë domethënë me duke u qartë, duke të vjen keq kur thua që botiste domethënë me dhimbje të madhe këtë humbjen e njerëzve të tyre të dashur, sidomos të dy fëmijëve. Pra kemi thënë dhe ditën e djeshme që kjo familje është ka qenë në emigracion në Greqi dhe është kthyer se pushoi në vendin e vet, po në Vlorë, por tragjikisht një mjet tip Audi e ka përplasur mjaft si një hej në këtë zonë. Si shprehen katërmet familjarëve bashkëqytetarët në lanqen ku banonte kjo familje, Kristanç? Neve kemi marrë një intervistë të një banori të kësaj lagje, ishte i banori vetëmi që foli, së pasi edhe tjetë ne kemi kërkuar, po ishte edhe më mjaft e vështirë të mire në një pronocim, po a i foli me dhimet madhe për ngjarën tragjike të familjes Gushi. Neve më mirë të ta gjojmë që çfarë ka thënë në gjatë intervistës që kemi marrë ne për të përcjellje të sotme të kësaj familje. Po, Kristanç, do të ndikim në këtë moment atë se çfarë ai ka shprehur në lidhje me humbjen jetës familjes Gushi
Pikërisht, familjes ja e njihte, pasi ishte fqinj me Eduartin, Silvanën dhe po kështu me dy vajzat e mitur. E ndjekim se çfarë ka thënë ky banor.